Rrëzimi i Prometeut në parkun e gruas duhej të ishte epilogu i protestave të revolucionit të larëm, pasi që protestuesit e larguan rrethojnë mbrojtëse me qëllim që ta rrëzojnë përmendoren, intervenoi policia ku bëri kordon dhe indaloi qytetarët. Situata ishte tensionuar edhe para Ministrisë së Drejtësisë. Të larmet gjatë rrugës drejt qeverisë u ndalën para ministrisë ku ngjyrosën fasadën. Por situata u përshkallëzua kur një pjesë e tyre filluan të gjuajnë me shishe dhe gur drejt ministrisë dhe thyen dritaret. Më herët, protestuesit ishin para qeveris, ku para qytetarëve u drejtuan aktivistët dhe antarët e LSDM-s. Protestuesit e revolucionit të larëm, përkujtuan edhe njëherë se nuk do të japin dorëheqje nga kërkesat e tyre. Ata paralajmëruan se do të protestojnë derisa të ketë nevojë. Kjo protest masive, si që quajnë ata, filloi para prokurisë speciale, ku procedën që gjykata kushtetuese të prononcohet në afat sa më të shkurtër në lidhje me kushtetueshmërinë e këtij institucioni.